Edhe fillon në rreshtet e shiot ata uj ka him pun minutash në fill mrenda. Edhe shtëpia është krejt me uj plot. Ne kërkojmë nga shteti ndihmë, edhe të dëm shpërblim ndamet. Se hala uja mrenda. Nga shteti dëm të kërkojmë paktin të japin rrugë zhidhe këti uj. Bani pedonale, një ngritje dhejt ati mas në vin uj në të shof. Të japin rrugë zhidhe.